Dașii și domnii, așa de o și trei, mă-au fost de inimii prezise. Vânătă pe modra, puneam nivelii opozitor și pare, eu îi cred și mă-au, voi numi nu, pe nu mă vin modra. Nu cam, nu, asta-i fac cu ștere. Instrumente de mușchete, am de tot ele. Către ministri, de ministra, de creator de comună. Un gând de mușchet tine, ce așa mi Pushteti moral. Që është pushteti moral i opozitës? Se ajo nuk shqipte dhe nuk gremit. Nuk përcënohet dhe nuk friksohet. Cilët janë arsye që mendo faqi vendosi që zia i rruzi jetë barë të cilistës na fitohë i dyti. Por shumë njerës të forë, të zismen, njësi të përë, sunt de dore de 15. Mund mi javi 1 milion jo, po 500.000 euro që jam mi javi që bërë në dute, të ta zonë të një bankë. Një 2-300.000 dhe një nga fjo, dhe dhe u një bërë 1 milion euro. Si javi nuk pa 500.000 euro një. Ska as në qimë, se ju i kjejnë më mirë, ska as 500.000, as 500 euro, as 500 euro. Zjani është pushtetin moral i opozitës që nuk lejon që opozita të bëhen objekt në shqitje dhe vërbërë. Pushtetin moral i opozitës është fjallë e kodës dhe bimja. Gjuha e pushtetit vërbërë. Kryeministit ministra të kretarit komunës është dhuna, shabashën. Kërcmini për nga gjemë në punës. Shka dhërë në këdëshën në strukë? Fletë për dëshëja, apo fletë gjuha në forësës? Fletë pusheti, që i kërcëton njëtë. Kretori komunës, kretori parë, kretori i dytë, dhe kreshefi arsimit. Nuk bisetohet për në një ide tjetër. Do t'isha pranu vetë tre argumente në zëjabit mundë të zëjabit. Êshtë i pavarashëm, është antikontrat, asesit, shqitet të i korruptur, ja. Kjo është ajo që ndodhi me liste me njësit zgjedore nëmër 5 dhe me kandidaturën e Zia Jeluzi. Ashtu ka ndodhë dhe për parë. Ashtu ka ndodhë dhe për parë. 20 vjetë jemi të skejtë dhe 20 vjetë nuk ka një asë kush që të ka kushtojnë. Kush janë kandidatët? Kontra kandidatët të zjarë, milionerë, si Ramit Merko që është gjemi në mund nga jatë. Dhe ka pa tjetër të kandidatë. Ne duhet detyrimisht të mbështetim i kësaj rrugë. Detyrimisht që kojmë drejtë kësaj rrugë. Nuk është të drejtë të sildje. Të gjithë ata që janë kërstu me vendin e mund, i gretarit të mund, i njëri drejtori, pri drejtori tjetër, lirisht të bimë duce, do t'i mbrojë opozita dhe pushteti moral i opozitës. Pse ka e njërës që s'funksionon për sëmim? Zënëve, nuk shqipet, nuk ka nevojë për një vendë. Kjo është një gabim shumë i madhë. Kjo është rruga e mbarë, rruga e drejtë, rruga tjetër është katastrofë. Unë ka marë të jam të sjarinje, sa i përket votës, ju të gjithë njëri të përgatimë. Të gjithë e tipi si kohë. E tipi se asë një kërëtim i bëdëris dhe jali apetit nuk është të sus. Unë pyta të u po pyti publikit. E gjeri po gjuhën, s'ka për dikit. E gjeri po për fasimin e drejt, s'ka për dikit. E gjeri po integrimit të botëshin e pasës integrus, nuk ka për dikit. E gjeri janë shqiptarë që t'jetojnë i pakë të lëtshë. Në një infrastrukturë të rastrofate, po e gri bërë. Ne nuk kemi asë një arsynë që këtëherë, forë dhe fuqishën të mbështesit këndatur në profesor Jafë. Të mbaj me në fjallë, gjithë kjo haparitë, për nga bojkotu këndaturën në profesor Jafë, një në gjallë është nëshë me 14 prim, a do të bëjmë për këndaturën në Macedonatë, që të bëjkotu, kjo asësi, së më pare të mbështetit.
imitazione del mimicherie politiche ci vuoi se faccia guardi ci avrei contato va a sto il nostro partito razionalità a po' più di razionale sul numero di persone se si vuoi contare di chiedere il Parlamento se vuoi contare se puoi stare lì se ne è simile forse c'è stia il Presidente është qështja që të takë zirë qështje komptare? Ja, qështja komptare në vare prej parlamentit dhe prej qeverisit. Ka shumë në ratë të tjera për cilat të flasë, por nuk rezikohet të takë zjasë për shkak se mund të duke si sfiguzi fenomeneve parejnë. Nuk është ajo që mund të duaj, sekretari për dëshës vendosë me konfërësi, me drejtësi, po të vendosë me konfërësi dhe me interes, janë pyrtje miliona që mund sigurohen me 3-4-5-10 kandidaturat të cilët fitojnë. Urojmë bashkërisht, këtë herë t'ja dalë, urojmë bashkërisht me një mobilizim të matë që në të kemë, kandidaturat e profesionalitetit, të rezultojmë një votë fuqishme, kombëtare, nacionale, dhe ju kemi sigurë se më pasave, unë do të kemë situatë të ndohë dhe qeshka kryhet 50% me tranë me frimë. Urime, sukcese, për shëndetjeve. Falemderit.